Minutazha në vazhdim i rezervohet 3 natëve magjike të Sunny Hill Festival. Çka ka ndodhur? Kush ka qenë duke performu dhe gjithçka tjetër, do e kuptoni tani në tema javës. Na ka shoqëruar për 3 net radhazi duke elektrizuar audiencën që ishin në masë të madhe. Flitet për edicionin e si vjetëm të Sunny Hill që filloi me 31 korrik. Zgjati deri më 2 gusht ku performancat e secilit artist ishin thjesht mrekullueshme. E nisi me natën e parë ku interpretuan La Fazani, Erza, DJ Cabo, Dhurata Dora, Manifest. Dhe befasia mbrëmjes ishte padyshim Katy Perry, e cila ngriti adrenalinën e pjesëmarrësve. Në zoom ju sjell disa sekuenca nga atmosfera e mbretëruar. Last time, your heart beating mine, forever this close. Life can cut like a knife, that's just how it goes. But till the day I die, I will dream of you in a million lives. You're the one I choose. Asaja sollën flamurin e Kosovës dhe Valvitit duke u përkullur para tij. Po ashtu ia realizoi një vajzë të vogël ëndrrën e saj. Shikoni se çka tha Katy pas mbarimit të performancës, duket se është e jetë e lumtur dhe çdo gjë e quan magjike. 3 netët e muzikës, energjisë dhe emocioneve u shoqëruan me performancat e artistëve të mëdhenj ndërkombëtar. Me që rast e kanë kthyer kryeqytetin në qendrën e muzikës dhe argëtimit. Erdhi nata e dytë dhe që nga ora 13 filloi festa me DJ dhe artistë vendor. Me styre dhe grupi asgjë si kur dielli. Teksa me të afruar nata në skenën gjetën Buta, Louis V, Ledri Vula, MC Kresha dhe Miracle Sun. Bevasia mbrëmjes ishte Levis Capaldi. Kurse një rikthim të bukur e shënoi Martin Garrix, i cili për më shumë se një orë arriti t'i argëtonte të pranishmit. Me energjinë e publikut dhe momentet e krijuara gjatë këtyre 3 natëve, Sunny Hill Festival la pas një tjetër kapitull të suksesshëm në historinë e tij. Vlen të përmendet që Dua Lipa ka ndarë imazhe me të dashurit e saj, teksa ka shijuar në maksimum suksese në këtij eventi. E një prej fotove që u bë virale ishte dhe Dafina në krahët e Duas, duke treguar se ajo ishte pjesë e këtij festivali. Zoom ju lë në shoqëri të disa pamjeve ekskluzive nga Sunny Hill Festival.